Personi ka një miqësore në Loro Borriçi me vllaznin, një luks për Borrellin, patjetër. Patjetër, normal, se në fakt ne jena në fazën më të keqe sepse vetëm 2 javë të vitje, edhe normalisht shumë lojtar që nuk i kanë ato proceset të vitore të bëmë me kret për fillimit që kena fillu, por ne jena në proces konsolidimit sepse kena ndru pothuajse 70% të skuadrës vitshme. Megjithatë bëm një ndeshje të mërkurën me Tërbunin, ku realisht me të zhgënjym, kurse sot pash disa gjëra pozitive, nuk jam krejt i zhgënjym, pavarësisht rezultatit, se Bosnia vjen prej Europës e është skuadrës të vitun e me kualitete. Pash disa individ lojtar, cilët besoj që kanë me u shpreh mirë në vazhdim të kampionatit. Çfarë presim nga Borrelli i sezonit të ri? Në fund drejtën Gjergji Teshti e kena bërë ekipin me këtë lojtar të ri. Janë lojtar të cilët kanë talent, por që nuk kanë pas një karrierë të mirë deri tani për arsye të ndryshme. Edhe sot po është disa lojtarë të cilët të mbillojnë impulse shumë mira dhe mendoj që po vazhdojnë mos të vit me këtë mënyrë kanë për të ecë. Na gjithmonë pretendimet i kena për vend 6, me fjalë, mos më ra poshtë vendit 6. Vjet shkuam në vend 7, 2 pikë larg vendit 6, edhe mund ta quaj si një sezon zhgënjys. Si vjet nuk duhet të bëjmë atë gabim, duhet të jemi në 6, patjetër sepse Borrelli e ka traditë në kategoritë parë, nuk ka skuadër e cila shkon për poshtë, por gjithmonë shkon për lart. Ne nuk i kena ato objektivat kryesor për më shku për Superligë kështu, po thjesht me promovu lojtar siç i kena promovu këto kohë të fundit, siç ishte rasti i Faruku që ka ikë te Dinamoja, edhe me radhë disa lojtarë tjerë që prej te Borrelli kanë pas një katapultim e kanë shkuar me luajtë Superligë. Ne edhe në vazhdojmë edhe këtë vit. Kena disa lojtarë të mirë të cilët besoj që kanë për të ecë edhe në Superligë, kena për të janë një zonin shumë shpejt që kanë me kanë lojtarë të mirë. Samuel Nikaj duket i dashuruar me Borrellin. Me të thënë edhe nga që sezonin 98-99 që kam luajtur një vit Superligë, atëherë në 2012 kam qenë edhe drejtori i klubit. Atëherë është viti i tretë si më që jam te Borrelli, është një skuadër e cila gjithmonë kur kam qenë vështirësi më është nxehtë. Edhe normalisht unë mund ta quaj pa frikë si shtëpia jam e dytë, sepse kam kaluar është viti i pestë si më të normal që jam i dashuruar me Borrellin e drejtë. Profe, një mendim për vllaznin, si ju duket vllaznia? Po vllaznia është vllazni normalisht. Ai vetë emrin e ka aty, por unë mendoj që është pak më adopt se vjet. Se vjet ka pas më tepër kualitete edhe është kanë shumë afër ëndrës, ndoshta mund ta quaj edhe kampione se përdesë kampionati i rregullt marrim vend parë, por formula na bani që ta humbim titullin, shijen e titullit, cilën ka kohë që nuk e kena shiju, edhe këtë vit mendoj që e kena me ta pas edhe më të vështirë, kurse morëm vjet si vjet me kontingjentin e lojtarëve që ka është pak e vështirë. Mendoj që ndoshta me 3-4 blime të tjera me lojtarë cilësor mund të bëhet pretendent sepse ka ende kohë, po e shoh pak larg me Dinamon e me Ignatin. Profesor, për Borrell miqësoria fundit kjo po? Jo, na kena shumë miqësore, që ishte veç miqësoria 2, na mund të bëjmë edhe 5-6 miqësore tjera deri me 5 shtator që fillon kampionati. Mendoj që edhe një 2 lojtarë tjerë që një për arsye vizash, një tjetër për arsye dëmtimit, lojtarë të formacionit vjetshëm, 2 lojtarë me gjyqi kanë pas Tinelli edhe Arnold, janë 2 lojtarë që do të marrin peshën kryesore këtë vit, sepse ata kanë kaluar stazhin e vitit parë. Kështu që mendoj që kena për të kenë një kockë fort në kampionatin e kategorisë tonë. Profe, kë shikoni si pretendentet kategorisë parë si vjet? Po me thonë drejtën ato 5 skuadrat e para kryesisht janë Bylisi që ka traditë kategoritë parë, ndoshta është skuadra më e titulluar në kategoritë parë që ka fituar titullin. Atëherë Flamurtari për traditën e vet që ka, atëherë Pogradeci me Besën, patjetër që 2 finalistët e vjetshme, por që kanë dalë vend 3-4, por edhe Beslidha si më të ka ambicie sepse ka bë përforcime jashtëzakonisht mira. Kjo 5 që besoj që kanë për çempionat. Atëherë na skuadrat që kena atë eksperiencën të mesit tabelës Kurap, Kastriot, Iliri, në njëna prej nesh, normalisht e ka për të kenë ajo skuadra e 6 e cila do t'i shoqërojnë ta. Megjithatë e ka me pas ndoshta surprizë se kampionati është i gjatë, ka herë edhe arsyet financiare, këto gjonat dytësore janë ata që bëjnë edhe një ndikim në rrjedhën e kampionatit. Mund të jetë përcaktues Borrelli ndoshta për skuadrat që do të kalojnë në superiore? Është një traditë që ajo skuadër që i merr 9 pikë në Borrellit, ajo skuadër ngjitet Superligë. Edhe vjet Pogradeci vetëm që urnal meti, po dojë Laçi edhe Korçën e morën 9 pikë të ata ndolen. Besoj që duhet jena kockë fort, sepse jena fushë e vështirë, normalisht edhe me lojtar ka herë nën mesatar na kena ditë me e mojt aty ku duhet ekipin me stabilet. Por si vjet shoh pak kualitete edhe mendoj që kena për të pasur skuadër më cilësore.